Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit të Kosovës, sërish jemi së bashku me emisionin qendror sportiv AS. Klubi SKG Kosova nga Frankfurti në kampionatin e CVM Evropian të karates që mbajt në Langen afër Frankfurtit shënoi sukses të madh. Karateistët e këtij klubi fituan 11 medale të arta dhe vendin e parë në garat ekipore. Urime nga ne për këta sportistë dhe për këto rezultate. Me organizimin e organizatës evropiane ndërkombëtare të sporteve luftarake EIKO me seli në Frankfurt, në fundjavën e shkuar në Langen afër Frankfurtit është zhvilluar kampionati evropian në karate, kata dhe kumite, si dhe në semikontakt, ku morën pjesë mbi 260 garues nga 6 vende: Gjermania, Italia, Kosova, Maroku, Polonia dhe Greqia. Karateistët e klubit SKG Kosova në Frankfurt që përfaqëson Kosovën dolën më të mirët sidomos në kumite individuale, ndërsa në garat ekipore, klubi SKG Kosova, i cili zyrtarisht u prezantua me hymn dhe flamor kombëtar shqiptar, fitoi vendin e parë dhe u shpall kampion evropian për vitin 2004. Në garat individuale, karateistët shqiptar arritin të sigurojnë 10 medalje, ndërkohë që në garat ekipore, SKG Kosova fitoi në finale ndaj ekipit të Italisë me rezultat 3-0 dhe siguroi medaljen kryesore të kampionatit të CVM. Në garat ekipore kumite të klubit të karateistëve kosovar SKG Kosova, medaljen e artë si kampion evropian e fituan Ferhat Morina, Fehmi Beka, Musli Azizi, Albert Ahmeti dhe Besnik Gjosha. Ndërkohë në garat ekipore kumite, meqin kryesore fitoi Fehmi Beka. Kam statu për Kosovën, që e krym kena fitu, jëm pak i lotëshëm, inovëzum, awa jena shumë të knaqëm. Tash do të marrë pjesë në Itali, masë ndaj në Dresden Deutsche Open, në turnirin internacional. Në garat individuale në karate kumite në kategorinë rënd deri në 85 kg, vëndi par i takoj Musli Azizit. Sot në marrë pjesë në këtë turnirin kampionin evropian në cilin marrë në Frankfurt. Edhe këtu kisha dosh të them se më vjen mirë shumë që na reprezentojmë shtetin tonë si shqiptar, edhe me për vendet e huja. Këtu morëm pjesë në disa gara të cilët janë edhe polak, këtu morëm pjesë italian të prej Marokës, pat prej Zvicre, edhe kështu me radhë. Jam shumë i kënaqur të cilët gjithë shqiptar të morëm pjesë, edhe me rezultatin që arritëm deri në finale me Fehmi Bekën. Kështu që ke një ndjeshje, një luftë shumë e kënaqshme për dy shqiptarët, të cilët na dy shqiptarë u gjendëm në finale. Triumf Maraj u takua në kategorinë mbi 70 kg. Ai nuk ka mohuar kontributin e trajnerëve të vet. Luftova sot në kategorinë plus 70 kg dhe fitova vendin e parë me kundërshtarin afër Morina. Turnirin tim Florin Maraj dhe Enver Cakiçi, ata u shtu për këtë kampionat. Jam i kënaqur me këtë rezultat në moment. Kurse Advan Cakiçi, i cili mori vendin e parë në kategorinë deri 80 kg, është shprehur. Rezultati është që i kundërshtrua shumë me babën tim dhe trener tim Enver Cakiçi, ditë për ditë u shtrojnë. Karateisti Sadat Lulleci në garat individuale në karate kumite ka fituar medalin e artë në kategorinë deri 75 kg. U shtrojnë në Zikburg, e sot erdhëm në Frankfurt për kampionatin evropian dhe mora pjesë deri në 75 kg. Aty mora vendin e parë. Pas të në finale, u lëndova gishtin dhe kisha mundësi që të rejmë edhe në për ekipin e Kosovës, po për mjeku më ndërprejti që nuk mëjta vazhdoj. Kryetari i Organizatës Evropiane Ndërkombëtare të Sporteve Luftarake, EIKO, Wolfgang Zibel, shpreson që me sportistët kosovarë të cilët kanë lënë mbresa korrekcie e disipline, të takohet edhe në garat e ardhshme. Me duhet të them se kosovarët sërish të reguan rezultate shumë të mira. Ata zvonë sërish vëndën e parë në karate kumite dhe gjatë viteve të fundit janë të reguar shumë të sukses shumë e të disiplinuar. Ishte kënaqësi për ne që i takuam dhe shpresoj se do të shihemi prapë. Fitoria në kampionatin e CVM Evropian Ndërkombëtar ka gëzuar jo vetëm klubin, por të gjithë shqiptarët.
Enver Cakiqi, menaxher dhe trajner i klubit CKG Kosova, ka theksuar. Që thamë të drejtën, unë isha referansor, po ma tepër më drejtë dhe zemra se kisha halin të këta, jo se kisha frikë se po hubim, po nga mblefi dhe gëzimi që do të fitojmë. Sepse këtë ditë kemi prit, se që 4 herë që fitojmë, takohem me Italinë, do më dhonë hera 3 që i mujmi. Dhe kjo është normal që është gëzimi imi, dhe i falenderoj garuosit, i falenderoj edhe trenerët. Nuk ka ma gëzim i madhë dhe ma kapital i madhë se mu ngrit flamurit dhe mu kënu vimla komptare. Ne jemi shumë të gëzushëm gjithë. Si pas sekretarit dhe trajnerit të klubit të karates CKG Kosova me selinë Frankfurt Florin Maraj, puna përgatitore shihet më së miri në garat e tilla. Deri tash kemi ndërmu sukseset mëdha, si në Itali, si në Greqi, si në kampionin evropian, si në kampionin botëror. Momentalisht nuk kemi konkurrent. E shoh se të gjithë garus nuk kanë shumë ardhur, se një pjesë është në pushime, po këta që jemi mburrë me ta. Fjalë të mira për sportistët kosovar ka shprehur edhe përfaqësuesi italis dhe njëkohësisht njëri prej gjyqtarëve kryesor në kampionat, Zotriu Deronci. Sono contento di questa amicizia con Me pëlqen misia me mjeshtrin Cakiqin nga Kosova, edhe për faktin se në finale ndeshemi gjithmonë së bashku Itali-Kosovë. Kjo më pëlqen shumë dhe shpresoj se do të vazhdoj kështu, sepse edhe vitin e kaluar kemi qenë në finale me Kosovën. Këtë vit është përsëritur e njëjta gjë. Teknikisht kemi përgatitje të njëjtë. Vitin e kaluar ne kishim marrë vendin e parë kurse Siliet, siç po shihni, vendin e parë e zuri Kosova. Megjithatë kemi bashkëpunim të mirë. Djelmoshat luftuan në mënyrë korrekte, ishin shumë të sjellshëm gjatë garave, gjë që dëshmon se janë sportistë të vërtetë. Në shumicën e kategorive garuesit shqiptarë u takuan në finale dhe u desh të luftojnë me njëri tjetrin. Me që Enver Cakiqi ishte refer kryesor në arenën A, ekipin kosovar e u hoqën me sukses trajnerët Florin Maraj dhe Naim Ferati, lidhur me fitoren zotri Ferati ka thënë. Jam mjaft i kënaqur me rezultatin e klubit tim. Me qenë se sot është hera parë që gjenim në finale, kjo është hera katërt. Jem pa konkurrent në këtë turnir. Kjo është e tëra në emisionin e sonte. As qëndroni edhe me tutje me programin tonë në vazhdim. Mirëmbetje.